Ndodhemi në Durrës, do shitet kjo shtëpia private me tre apartamente kjo, apo jo? Tre apartamente, jemi të rruga Tregut Industrial. 500 metra nga Ujësjellësi. Ndiqni pak këtë video sepse është shumë interesante dhe shpërndajeni. Shtëpi dy katëshe mbuluar me çati, me tre apartamente, siç e tha Afrimi. Kemi oborr, kemi tokë, Afrim. 212 metra katror, 230 metra, Trualli. 230 metra trualli, 212 metra Ndërtesa. ndërtim. Asfalt rruga. Afër rrugën kryesore, ja kthe për kamerë, ja ku e. Është zonë, Rruga Gjono, industrial. Gjon, është zonë që lëshohet me qera, merr 1000 euro në muaj, që në momentin që firmosin kontratën. apartamente. Tash unë do kap videon, investoni të sigurt, kjo është veni dhe momenti për të investu. Mos i maj lek në bank, apo jo Gjon? Ndiqte video. Ndiqni videon, mos i maj lek në bank, investoj sigurt. Shikoj pak, ta ndjekim pak Gjonin. Është oborri, Afrim, se. Kjo është oborri që mundësia është për tre makina. Atëherë kati i parë ka dy apartamente, një një plus një shtëpi, Afrim, Ëh. dhe një ka tjetër. Pra, këtu kemi një qeraxhi, Një qeraxhi kemi këto. Po thot Gjoni, kemi një qeraxhi në këtë apartament. Shikoj e pak. Nuk e shohim dot mirë, më Nuk e shohim dot. Kemi qeraxhiun mrena. Shtëpia, I sjellim rreth rrotull. shtëpia është rreth rrotull, është shumë e rëndësishme kjo. Ktu kemi një barake të vogël për të majt plaçkat. Tregojmë atë që kemi të hapur. Po. Hec Gjono, hec. Come on, come on. Hajde. Pra jemi në katin e parë. ë. Kati i dytë është i organizuar me shkallë, urdhëroni. Hec Gjono. Dhoma ndenjes, Afrim. Këtu kemi banjon, i morëm me radhë, banjo, dhoma ndejes, Dhoma vogël ndenjes. Kemi dhomën e gjumit është e madhe. kuzhina, Kuzhinë e gatimit. dhoma gjumit, është pak rëmuj, sepse janë pleq, këto që e shesin shtëpinë. Tregojmë pak po. Kështu është edhe Kështu është edhe, ana tjetër. po, bravo, kështu është edhe ana tjetër. Tashi, Mos harrojmë. po, Për këtë dy, për dy vëllezër ose për dy bacanekër. edhe për dy bacanekër. Pra dy vëllezër dhe dy bacanekër, thot Gjon Marku. Hajde, hopim lart. Veni është ke tregu industrial në Durrës. Tregu afër të qendrës. Shikojeni pak, Te Market Rama këtu. është me çati të bukur. Me çati ka balkonin këtu. Aha. Si është organizuar kjo këtu Gjono? Ka 2 plus 1. 2 plus 1. Këtu kemi dhomën e ndenjes. Dho janë dhoma ndejes, Kemi dy dhoma gjumi, tregoj pak. dy dhoma gjumi, shpejt e shpejt. Ja. Shpejt e shpejt. Këtu kemi banjon. Kuzhinën e gatimit e ka veçantë. E, shkëlqyshëm Gjon. Shkëlqyshëm. Nga uji 24 orë. A, ba, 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 ba. Sa të dush një, ja. Shumë bravo. Kjo do, këtë kuzhinë ka në... E, Gjono, Banja është e madhe. shumë më madhe që e kam. O, Gjono, një minut, i them dy llafë këtu në balkon këtynve. Tregoj. Një minut. Maj. Tashi, është mundësi e fort për të investu. Vërtet po flasim për 190.000 euro, po sot 190.000 euro në Durrës kushton një apartament. Ne këtu kemi tre apartamente që i lëshojmë qera nga 300 apo 350 euro pa diskutuar. Muaj, po. Është lagje e mirë, Direkt e buzë qetë, rrugës. me infrastrukturë, është çdo gjë me dokumenta, Ja, investoni sigurt, 500 metra nga Ujësjellësi. 500 metra. 600 metra nga stacioni i trenit, jemi sjellin. Nga kjo shëtitoria 200 metra. 200 metra nga shëtitoria, po jemi afër fare. Ju Nga përshëndet hyrja e gjithëve, Durrësit. miru pafshim.